Të misionit kohën e tyre, imazhet e tyre, dhe janë gjithmonë të mirëseardhur. Kemi të veçantin gjithmonë njeriu në nderuar generalin Dede Prenga, kryetarin e presidentit Republikës së Shqipërisë, i cili është një personalitet i rrallë për misionin tonë, i nderuar me titullin generali Eisenhower. Gjithashtu në krah kam doktor Kristo Goci, një personalitet i rrallë vitet gjitha deputet, tashmë dhe zvënës kryetari i Komitetit Shëtëror të Deputeteve. Kemi plot personalitet e tjera, duke filluar me kandidatorin e nderuar rhapsodin e famshëm Gjon Frroku. Personalitet e tjerë, kemi Fajt Gjanin, vajsuasin e Komitetit të Pensionistëve, një personalitet i nderuar i veçantë. Dhe sot të gjithë së bashku, edhe një gazetar të famshëm, drejtues të televizionit, Ramazan Çeka, se a i ziqoshe, zakonisht nuk do me du. Ja, e të më përsh. A, Ramazan. Sot, të veçanta e se nderojmë disa personalitetet të rralë nga Kosova, që nuk janë vetëm personalitetet të shëtim civile, por janë edhe personalitetet të religioneve, personalitete që vijnë nga struktura të cilat çliruan Kosovën, e tjera, tjera. I tiu është personaliteti që kam në krah, Mullah Fetah Bekolli, një njëri tepër i ndaluar, i cili ka marrë pjesë edhe në disa ceremoni tona të mëpashme, por sot është personalitet që do të nderohet nga misioni, me titull misionar paqe, ambasador nderi i misionit tonë. Atëherë le ta fillojmë ceremoninë me këtë personalitet. Për të nderuar këtë, kemi edhe një mik të veçantë nga Kosova, i cili është doktor Agim Shahini, është personalitet i misionit tonë prej vitesh, është ambasador nderi, njëkohësisht edhe komisioner i lartë për paqen botërore. Është personalitet që drejton bizneset e Kosovës,
Misioni diplomatik, paqe dhe zhvillim, ose ndryshe, në original se quhet diplomatic mission, peace and prosperity, është mision amerikan i krijuar që në vitet 50 nga ish generali luftës dytë botërore Eisenhower, i cili qëroi botën nga Hitleri, dhe në vitet 53-61 u bë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një nga presidentët më suksesshëm sepse e ringriti ekonomikisht Amerikën dhe ndihmoi gjithashtu edhe vendet në zhvillim për të dalë nga situata e pas luftës. Është një nga personalitetet më të mëdha në botë që ka kontribuar për paqen dhe misioni i tij sot e kësaj dite vazhdon që të sjellë vlera për paqen, vlera mbar botërore. Misioni i është mision krahas regjistrimit në Shtetet e Bashkuara, është i akredituar në NATO, i akredituar në Kombet e Bashkuara, në Europë, është partner me shumë organizma ndërkombëtare, duke filluar me misionin diplomatik amerikan për paqen botërore, me Akademinë Botërore të Paqes të Kombeve të Bashkuara, Universitetin e Kombeve të Bashkuara për paqen botërore, trupën diplomatike botërore e shumë organizma të tjera ndërkombëtare, të cilat sot pamërësisht se nuk janë të pranishme fizikisht, janë të pranishme me imazhin e tyre sepse janë miratues dhe firmëtar të këtyre diplomave dhe certifikatave që ne do të japim sot. Pra, të gjitha këto diploma, certifikata, janë të miratuar bashkërisht rreth 80 vende të botës, të cilat janë pjesë e këtyre misioneve që unë përmenda. Misioni ynë është një mision aleat, jashtëzakonisht i madh me Shtetet e Bashkuara, sepse është thamë me origjinë amerikane, dhe ka partneritet duke filluar që nga shtëpia e bardhë, Departamenti i Shtetit, e shumë struktura të tjera, arsimore, të veçanta, me kishën katolike amerikane, me kishën e Vatikanit, me kishat ortodokse, me kemi partneritet me struktura të tjera, si që janë vjenë në Shqipëri, qendra botërore e bektashizmit, me struktura të shoqërisë civile, por edhe me struktura që japin ton ruajtjes së paqes në botë, siç e përmenda NATO, e shumë struktura tjera si shoqëria ndërkombëtare e bodyguardëve e tjera e tjera, të cilat janë edhe element që e ruajnë paqen, ruajnë elementet e paqes me ato elementë sigurie që kanë. Konkretisht, fjala vjen, trupat e sigurisë të Kombeve të Bashkuara ose Kaskat Blu gjenden shpesh në zona ku ka kriza ekonomike, kriza politike, pandemi e të tjera e tjera, me qëllim për të vënë stabilitetin. Partnerët tanë si mjekët takufi janë gjithmonë aty ku ka probleme me pandemit, si në vëndet Afrikës që i ndodhin shpesh pandemi, lokale, zonale, po kryqi kuq që është shpesh dhe kryqi blu, që ndihmojnë sa herë ka situata emergjente, krizat emergjente, pra ndihmojnë civilët, shoqërinë civile të dëmtuar nga krizat politike, krizat e luftrave, e tjera, e tjera. Pra, si që shikoni, misioni ju është një mision mbar botëror që ka lidhje me të gjitha organizmat botërore që punojnë për paqe dhe për ruajtjen e paqes. E veçanta e misionit tonë është dhënja ekskluzive në botë e titullit misionar paqe. Atëherë, këtu do ndalem pak të kjo fjalë e artë magjishme ose hyjnore më saktë, misionar paqe. Të jesh misionar paqe do të jesh njëri hyjnor, njëri Zotit. Dhe më së miri sot e plotësojnë të dy mullahat që kemi sot, edhe mullah Xhevati, edhe mullah Fetah Bekolli, të cilët janë njerëz të Zotit, por janë edhe pjesë e shoqërisë civile me aktivitetin e tyre. Pra, janë njerëz që sjellin fjalën e Zotit tek njerëzit, por me veprimtarinë e tyre kanë dhënë kontribute të mëdha në shoqërinë civile të Kosovës, në shoqërinë civile të shqiptarësh, dhe automatikisht kjo veprimtari e tyre rezonon edhe në shoqërinë botërore. Pra, janë njerëz që punojnë për paqe. Atëherë, misionar paqe janë njerëzit që këtu e mira vjet të shkuara kanë kaluar në zona ku ka pasur kanibalizëm dhe kanë luftuar për të sjellë në qytetërim, si në vendet e Afrikës, në vendet e Australisë, sot nëse Australia është ai vendi që të truar dhe aq i madh para 500.000 vjetësh me
fiset e egra, kishte shumë probleme dhe e kuptova, ishin pikërisht ata misionar paqe, misionarët e katolicizmit që e sollën në atë qytetrim që ka sot. Të tillë janë edhe misionarët e paqes që ne kemi në Borbot. Janë personalitete që fillojnë nga njerëz të thjeshtë me kontribute të mëdha në komunitetet e tyre, deri në president shtetësh, kryeministra, e figura të shoqërisë civile të cilët sakrifikojnë për komunitetet e tyre, ndonjëherë japin edhe jetën për komunitetet e tyre. Konkretisht, katër misionarët më të mëdhenj të botës, që njëfen janë Mahatma Gandhi, i cili çliroi me paqe Indinë e Madhe Pakistanin dhe në momentin e fundit kur deklaroi ato fitore të mëdha e vran kundërshtarët e tij hindut. Po kemi edhe misionarin e madh Martin Luther King, i cili luftoi me vite të tëra për botën me ngjyrë dhe në vitet 60 pasi e fitoi kauzën e vet, edhe atë çuditërisht e vran. Mandela, Nelson Mandela i madh, i cili është po një nga lider shpirtëror të misionit ton, gjithë e dini që ka bërë gati 30 vjet burg dhe më në fund të arriti të sillte në pushtet në Afrikën e Jugut botën me ngjyrë. Pra drejtonte një nga shtetet më të mëdha në botë, mund të thuhet. Po dhe e madhja shenjtoria jon e famshme Nën Terez, e cila punoi për vite të tëra në Indi dhe kontribute për njerëzit me skambje të mëdha, për njerëzit me probleme, dhe sot bëhet një nga liderët botëror të paqes, një nga liderët botëror të humanizmit, bamirësisë, filantropisë e tjera e tjera. Të tillë pak a shumë ne i zgjedhim edhe misionarët e paqes, njerëz që i ngjajnë pak a shumë Nën Terezës, Martin Luther King, Mandela, shenjtoria Nën Terez dhe gjithashtu edhe Mahatma Gandhi. Personalitetet të tillë do thoni ju a ka në Ballkan? Unë them se ka. Ballkani është një vend gjithmonë me probleme, gjithmonë me dashi, me probleme e luftra etnike, ndër etnike e tjera tjera, dhe të gjitha këto e bëjnë që njerëzit përplasen, komunitetet përplasen në një tjetrin. Mos harrojmë që para 10-15 vjetësh, më falni 20 vjet, kemi pasur luftën në Kosovë, luftë që përballuan pikërisht ta personalitete, luftën me Serbinë, njeriu i famshëm i cili na e solli këtë mision në Ballkan, ambasadori i shquar amerikan Richard Holbrooke, ishte njeriu që kontribuoi, i uli më parë me UÇK-n dhe deklaroi botërisht se UÇK-ja nuk është forcë terroriste, siç thuhej, por është forcë progresiste. Atëherë kush ishin këta njerëz? Ishin Fetah Bekolli, ishin personalitete të tjerë si Dali apo si Mullah Xhevati, të cilët ishin bashkë pjesëmarrës në ato luftra, bashkë me shumë personalitete, shumë heroj, të cilët janë respektuar nga zyra jonë. Konkretisht, nga rojnë të luftës, kemi njëri unë e parë që para se të fillon të lufta, profesor doktor Anton Çetën, personalitet i nderuar nga misioni ynë, i cili soli bëri paqen ndër komunitare, pajtoj gjaqet në Kosovë, sepse nëse do të fillon të një luft pa u pajtuar njerëzit, mund të ishin edhe vrarë njëri tjetërin. Po këto kontribute për atë paqe kanë dhënë edhe dy imamët që ne kemi sot, edhe imam Xhevati, edhe imam Fetahu. Pra do të thotë që në një forma një tjetër këta janë misionar paqe, janë po aq të denjë sa edhe ata katolikët e dikurshëm, ose sa personalitetet e Kombeve të Bashkuara, se që janë përmenda qoftë Kaska Blu, qoftë Mjekët pa Kufi, qoftë personalitetet kuqit kuq, dhe këta bëjnë pothuajse atë rol në Ballkan me vlerat e tyre. Atëherë, nëse do t'i marrim këto vlera dhe t'i krahasojmë me vlerat e misionarëve të paqes që ne kemi në përbot, mendoj që herëherë vlerat shqiptare janë shumë herë edhe më të mira, më të arritura se sa vetë vlerat botërore. Po pse do thoni ju? Ka një arsye shumë të madhe. Shpesh vlerat botërore, duke vijë, duke ardhur nga vende të mëdha si Shtetet Bashkuara apo vende tjera, kanë mundësira më shumë dhe sponsorizojnë më shumë edhe ekonomikisht dhe bëjnë një imazh më të madh. Kurse njerëzit tanë në Ballkan gjithmonë edhe mundësitë ekonomike i kanë më të vogla, edhe luftrat e përplasjes dhe komunitetet e tyre i kanë më të mëdha sepse vetë janë mentalitetet të kësaj natyre, do të thotë që shpesh janë edhe më misionar paqe, më hyjnor këta në shpirtin e tyre se sa shpesh misionar që ne kemi në vende të ndryshme të botës. Do të thotë që ne kombi i Nën Terezës jemi një vend që kemi të drejtën morale hyjnore të Zotit të flasim fjalën e paqes nga Shqipëria. Dhe edhe ne për këtë arsye kemi ngulur që këtë mision ta mbajmë sado me vështirësi në Shqipëri, në Ballkan,
me idem që t'i themi Europës dhe botës që shqiptarët janë vërtet paqëdashës, që asnjëherë nuk kanë sulmuar shtetet tjera, por që janë mbrojtur, vetëm janë mbrojtur dhe kanë ditur të bëjnë edhe rolin e misionarit paqes, edhe rolin e luftëtarit të paqes në raport me popujt e tjerë të vendeve ballkanike. Atëherë, besoj që ekspozeja që u bëra është e mjaftë. Mund t'ju them edhe diçka më shumë që kemi personalitete të rrallë, duke filluar që nga president shtetesh që janë pjesë e misionit tonë, konkretisht Barack Obama, Bill Clinton, Hillary Clinton janë pjesë e misioneve tona, janë nderuar nga misioni im, po edhe kanë nderuar shumë personalitete të misionit tonë. Konkretisht kemi disa personalitete në Ballkan të nderuar me urdhën e shqiponjës art amerikane nga dy presidentë amerikanë, edhe nga Barack Obama, edhe nga presidenti Donald Trump. Pra do të thotë që misioni im është një mision që merret jo seriozisht, po merret me tërë seriozitetin nga personalitetet më të larta në botë, nga pushtetet dhe qeveritë më të mëdha në botë. Kemi marrëveshje zyrtare, fjala vjen me Vatikanin, kemi marrëveshje zyrtare po ashtu edhe me shtetin e Maltës, veçanërisht për ato veçantësitë e tij që ka si shtet. Po kemi edhe me shumë shtete të tjera në botë. Do të thotë që jemi një mision vërtet botror, që edhe nga Shqipëria kemi ditur të japim tonin e madh të qenërit mision i misionarëve të paqes. Ulla është i tillë sot një personalitet i madh, misionar paqe. Miku i Ndue Doda, i cili e ka përzgjedhur, rekomanduar, le të na thotë diçka më shumë për Mullah Fetah. I nderuar ambasador, i nderuar gjeneral, i nderuar i drejtori i policisë shtetit i viteve 97-98 kohës luftës, kohës pjesëtirë të Kosovës, i nderuar i deputet, të nderuar kryetari i dhomës së bizneseve të Kosovës, Agim Shahini, i nderuar profesor dhe drejtor shkolle Mazareku, të nderuar Mullah Fetah dhe Çevati, i nderuar ideal, e mbyllën me të fjallën e bukur ideal, madhështorën e emri, që që kemi, edhe je. Erdhën edhe dy persona tjerë këto që janë misionar paqës, është Shoku Nazmi, Qela i shefi i zbulimit të kufiri shqiptarë e shqiptarë për mbi 20 vite, nga të pjesën që kufizohemi pa drejtësisht, është edhe personi Justi Lila, edhe i misionar paqë, cili ka dhënë armën komandi legendarë dhe mjasharit. Ta është i dy fjallë dhe shëtë thoja për Mullah Fetah. Me Mullah Fetah ka 5 vite që njihem, që me mardhonje direkte, sepse vepra ti, pona ti, ka shumë vite dhe degata me të cilën i anjojim veprën me ponë. Mullah Fetah është një personalitet kriti rralë, paktën tek personi im, edhe ke shumë persona, shumë e shumë persona të tjerë, për vetë faktin sepse është pjesë përbërse e pajtimit të gjatë që e vitit 1990 me profesor doktor Anton Qeto. Ndërko, këj personalitet, këj njëri, edhe hynor, edhe i fes, do thoja, që i shërben me fisnikëri, besnikëri, pa menduar që ka bëj, më ngjason edhe me fanolin, i cili, edhe pse vajti në Amerikë, ngriti disa kisha atje, ato kisha shërbyen edhe si qendra të edukimit patriotik atëtar shqiptar, dhe Mullah Fetah sot ka ngritur edhe një medrese në Prizren, ku ka me qindra, po të mos me thonë me mira, bresa që do të kalojnë dhe të përduar të tia. Po, Mullah Fetah ka një veçori kretë veçanë, sepse në rinin e tia të hershme, në atë periodën e para 20 vjetësh ka qenë dikush tjetër, para 21 vjetësh, kur ishte e lufta, është pjesë përbërëse e luftës një ndër të medusit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, është pjesë përbërëse e luftës, është ushtarë dhe komandant luftë, dhe komandant edhe me ndryshimin e emrit nga ushtrisë shqiptare të Kosovës, në TMK, Trupët Mbrojtëse të Kosovës, ka qenë edhe ushtarak me gradën nën kolonel, ka dalë, që automatikisht si pas regullë e ligjeve, në ditën që ka dërtuar këtyrën, është i tituluar kolonel. Kështu që kemi edhe koleg, shokun, të cilin sot e do shpallet, misionar paqe. Për Mullah Fetah, sigurisht që
u bëm pjesë përbërës, si rezultati shumë veprimtarive dhe punve, edhe me shokët, Azmi, dhe Hysni, dhe Mustafajn, Mustafa Katijun, që bëm të mundur, po momenti që jemi takuar këtu, që e kemi bërë propozimin, do të them këtë që edhe ambasadori, edhe shokët, pjesa stafit misionit diplomatik, janë dhjerë të për të lumëtur, para të moment, para të ditë, që neve kemi propozuar dhe aspiraturë në mënyrë unanime, në mënyrë të menjeshme. Ashtë e vështirë gjesh fjalë për të folur për një njeri që është vërtet njeri, edhe jo vetëm njeri, po edhe shumë bynor. Ka që kisha për Mullah Fetah. Ky fjalë... Ty me ndihmu. Mullah Fetah ka pas fatin që tjetë pjestar i urrimit të legjendave shqiptare dhe mjeshtarit me familje, ka qëndrua aty, ka bën urrimin, ka rezistu para forca militare serbe, edhe me guzimin e ti, edhe ka qenë deri në momentin e fundit e këtij akti në urrimit qeshar. Nuk është larguar për asnjë sekondë. Asnjë sekondë nuk është larguar, derisa ka kryer vetë misionin e detyrën e tij të shenjtë. Ceremoninë e komandantit të varrimit të këtij jasharëve, 59 personave që kanë dhënë jetë, 56 janë familjes jasharit, jasharit edhe me komandin legjendar, edhe 3 persona tjerë që ka qenë edhe daja i tij, Osman Gesi edhe 2 tjerë që janë bashkangjitur kësaj situate. Të falenderoj mulla Xhevati për kujdesin, ka shumë gjëra, është e vështirë, është shkretë e vështirë, të rektova, shkretë e vështirë për të folur për njerës të tilë. Ka ishë kishtë? Do të thoshë një rizu të Shefki se Zoti Fetah nuk është herë parë që është në Shqipëri, për mu është i njohur dhe është prezent në ditë të primtari në shkallë republike të të nëve. Ndë e me vjenë shumë mirë që i e për të kitë. Faleminderit të ndëruar. A dhe ndojnë tjetër? Dhe që nuk ka, kalem direkt në ceremoni, që të mos e zgjasëm. Në do përta. Shumë kërkurë. Atëre, të vazhdojmë ceremonin. Kam në dorë diplomën formatin zyrtar të misionarit pajqës, ambasador nderi, diplomë e miratuar nga misioni ynë, si dhe nga partnerët tanë, misioni diplomatik amerikan, Akademia Botërore e Paqes, Universiteti Komet Bashkura, si dhe trupat diplomatike botërore, misione të gjitha me qendër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, misione botërore. Është titulli misionar paqe, por krahas këtij titulli i jepet edhe luftëtar paqe dhe ambasador nderi. Pra, është fjala që përmendi misionari paqes Ndue Dodaj, që ka qenë edhe pjesë e strukturave të UÇK-s dhe TMK-s deri vonë, koloneli pastaj vendoi të punonte si pjesë strukturave fetare në rolin e imam të vallë. Ja dorëzoj miku tonë, doktor Kristo Goci. Të nderuar guvernator, të nderuar klerik, të nderuara zonja dhe zotrinj, gjithmonë misionarët e paqes të këtij misioni, në qëse vinë të hullumtuar dhe të gjikutuar, ashtu si i nderuar Ndue ka hullumtuar dhe gjetur ta personalitetet të nderuar të në Tiran, janë dyherë për gjegjes para vetës tyre, për edhe për balë opinionit, por edhe për balë këti institucionit dhe këti burrit, që me përgjegjësi të lartë i zgjedhë këta njerës dhe nesër pas nesër të gjithë këta që këta jemi ne, sepse edhe unë jam një prej atyre të cilët jam nderuar në këtë mision, duhet që të mbaj mend që jemi të dekoruar për paqe. Nuk jemi të dekoruar për luftë, nuk jemi të dekoruar për luftrat të tjera me përjashtim të luftës për paqe. Dhe këtë nuk do të harrojmë kur, që nesër pas nesër mos të turprojmë as opinionin, po mos të turprojmë as këtë institucion dhe as këtë zotri i cili na ka nderuar në emër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në emër të demokracisë më të lartë të nivelit botëror sot. Sot është një ditë e veçantë sepse më rrallë janë njerëzit e fesë për të nderuar në krahasim me gjitha shtesat e tjera sociale të Shqipërisë, dhe politike dhe shoqërore. Ajo që do thoshja unë është që
këta njerëz që ne ndërrojmë sot me siguri që unë personalisht nuk i kam njohur, por të tjerë njerëz i kanë vërejtuar, sepse qëllimi i këtij institucioni është që këtu të vinë vetëm njerëz të cilët janë të pastruar nga gjithçka që reflekton mungesë tolerance. Këta njerëz duhet, janë dhe duhet të promovojnë vetëm e tyre gjithmonë në emër të paqes, dhe jo në emër të luftës, jo në emër të atyre të cilët duhet të ndajnë botën në kristiane dhe muslimane, jo në emër të atyre të cilët duhet të ndajnë botën në komb musliman. Nuk është e vërtet, se cili komb ka kombin e tij, feja është tjetër gjë, filozofia fetare është një tjetër gjë, kombi është një tjetër gjë. Këto gjëra duhet të jenë gjithmonë të ndara, sepse ne jemi në një vend ka trazira dhe gjithmonë fuqitë ndryshme duhet të trazojnë politikën në Ballkan nëpërmjet këtyre personave, nëpërmjet fesë. Prandaj neve sot jam i sigurt që nderojmë njerëz të cilët promovojnë vetëm paqen në dobi të marrëvajtjes së punëve tona të shtetit të Kosovës, të Shqipërisë dhe të gjithë Ballkanit. Ne nderojmë sot Mullah Fetah Bekolli, honorary degree do ta lexoj në gjuhën siç e kanë deri ky anglisht. Ky mision që është i Eisenhowerit. With the decision of the board of directors for this lobbying mission with a motivation for the great commitment and precious contribution in the field of culture, civilization, diplomacy, theology, religious and humanity for the inspiration of the social coexistence of the inter-religious coexistence and intercommunitary peace, as a professor of philology, as an Albanian patriot and peace warrior, as a specialist in various education institutions in Kosovo, as an Albanian Muslim leader in prison of Kosovo, as a blood feuds reconciliation activist in Kosovo, as a Muslim theologian, as a civil society leader in Balkan, and a remarkable philanthropist, as a global peace missionary, as a promoter of the future missions that bring peace and prosperity for all humanity. Mullah Fetah Bekolli, Urimi. Atëre krahas formatit zyrtar të diplomës misionar paqe, e cila shoqërohej edhe me një letër falënderimi për aktivitetin e Mullahut, që pjesërisht e lexoi doktor Kristo Goci, kemi edhe formatin protokollar excellent, të cilin ftoi generali Dede Prenga për t'ia dorëzuar. General. Të nderuar guvernator Hysa, të nderuar njeri, miq, kolegë, zonja dhe zotrin. Natyrisht ju kërkoj mirëkuptimin se sot është vërtet një ditë e veçantë. Ne kemi disa kohë që na ka ftuar guvernatori Hysa për të marrë pjesë në aktivitete të tilla, për të vlerësuar figura shqiptare për kontributet e veçanta të tyre në shumë fusha të ndryshme të jetës dhe veprimtarisë, kudo që shqiptarët janë dhe ushtrojnë aktivitetin e tyre, por sot unë ndjej emocion të veçantë se kemi vërtet tre figura, por në veçanti do thosha pa e hatërmbetje të idealit Çollakut, sepse është një fushë tjetër e biznesit që cilën pak e njohim. Veçantia e këtij eventi që ndron të dy klerik të nderuar, të cilët si rall kush kanë mbi shpatullat të tyre një veprimtari të jashtëzakonshme në fusha të ndryshme dhe nga ato që janë jetike për shqiptarët kudo që janë. Duke filluar me Mullah Bekollin, i cili si rall kush në rininë e tij ju bashkua asaj iniciative të madhe të Kosovës që e përgatiti dhe e qoj në luftën fitimtare të qlirimit Kosovës dhe të spallës së shtetit të Kosovës që sot të gjithë ne lëzojmë. Pra ishte aktiviteti më i madh i qfarqë një herë në trojet shqiptare që nga koha e Skënderbeut
e pajtimi të gjaqeve. E nuk kishte si të ndodhë ndryshe, se për para se të përbalësh me kundërshtarin, pra me Serbin, do duhesh të pajtohesh brenda për brenda dhe të shuhni çdo lloj konflikti për t'i patur krahët dhe shpatullat të sigurta, dhe unë e ndjej veten vërtet krenar që jam në krah të të nderuarit Fetah Bekolli, sot për t'i dorëzuar këtë vlerësim të madh që i jep misioni për paqe e prosperitet në Shqipëri, pasi kjo krenaria imja është e liqme, mendoj, sepse pas kemi edhe një fushë të përbashkët, ajo e të qerit ushtarak. Kështu që kjo më bën të ndihem vërtet i privilegjuar dhe njëkohësisht krenar. Ato vite kur kanë filluar iniciativën në rinia e Kosovës për t'u bashkuar pastaj profesor e figura e personalitetit të Kosovës për pajtuar gjaqet në të gjithë Republikën e Kosovës, vërtet që jam i bindur që kanë qenë shumë të vështira nisja e saj në vitin 89, por që një sukses i padiskutueshëm që bëri të mundur që Kosova të shpallet shtet dhe të fitonte lirinë që gëzojmë sot gjithë bashkërisht. E dyta është ajo që këta kanë mbledhur në çdo cep dhe pa dallim feje, atë që dikur Homeri shqiptar pa cilësuar para 80 vjetësh dhe tha në mes shumë gjërave tjera, atë gjërë qfishta, që vërtet ne kemi baram e pashk, po Shqipëri ne kemi bashk. Dhe një gjë tillë spikat në mënyrë të veçantë te kleriket që sot i nderuar nuk ka sjell e sugjeruar dhe dikur në një aktivitet që e tërheq tash i gjera se të tërheq mbrapsht, nuk ka turp të bësh edhe autokritik, pa ta thënë që është e vështirë të gjej më figura më të mira për të cilën mision për të dërsuar në Doda, por këtë e tërheq sepse ka gjithë gjithmonë figura të spikatura për të sjell dhe për të vlerësuar nga ky mision. Falënderit për atë çfarë keni bërë në vite. Të uroj jetë të gjatë e shëndet në misionin tuaj të rëndësishëm dhe të pazëvendësueshëm. Ta gëzosh të vlerësin që sot të jepet dhe ne do të përpiqemi, sidomos rinjtë të reja, të ndjekim shembullin tënd të vetmohimit dhe të bashkimit të shqiptarëve. Falënderit. Sigurisht që Mullah Fetah i ka fjallën, por një diçka desha të tregoj. Në një moment saktuar, që Mullah Fetah i ka kryer dy detyra njërshit, edhe të të Mullah si urtëfes, si hoqë, por edhe si kolonel, në një moment që forcat ushtarake serbe zhvillonin luftimin frontale me forcat e ushtrisë shqiptare të Kosovës në zonën e Rugovës, në ngrykën e Rugovës, tek xhamia e Rugovës, ky bënte një pajtim ku ishin jo pak, por për të thënë kaluar mira persona në atë takim, janë edhe tek një YouTube e gjeni këte, kush do në me gjetur, 1500 metra maksimumi mund ke qanë forcët ushtarake në front që luftonin e minoritetin dhe ky realizon të pajtimin. Vetëm një njëri tilë, meritori tilë, hynori tilë, mund të bëjë gjërat mrekullueshme të tilla. Falenderit. Guvernator, general, shumë i nderuar sotri Shahini, une jam shumë i nderuar dhe ndi vetën shumë mirë. Natyrisht, njeri kur e qërtojmë, ndihet keq, kur e vlerësojmë, ndihet mirë, unë s'u faqim dina mirë. Ju falenderoj për vlerësimin dhe veç një anë nuk ndina i qetë kështu në shpirt, po besoj që më falet se kemi mendue misionin që kemë bashkë me Mullah Xhevatin dhe shumë tjerë pasi një në Ustukje, si më batë si thamë, ajo është i shajtë dhe nuk kemi menduar që do të shpërblemi për atë punë kur në këtë botë, natyrisht me dëshirën e madhe që të shpërblemi për atë madhe të zënë. Meritat ju takojnë natyre që e kanë mujtë i dhërimin, e kanë mujtë atë plagë që e kanë pasë në shpirtin e vetë, për të mirën e venit, për të mirën e kombit, të i dhonë
për poqë, të do për qëtësi. Ata që kanë gjotë dorën, të thotë, ata janë meritorët, por natyrisht ne jemë të argat, argat, apo punëtorë, misionarë, që kemi bredhë prej deres në dhe, të i lutë vlaznit, të i lutë njerës që kanë qenë të hidhërumë apo të klavuasë në shpje, për me mujtë hidhërimin dhe me zotë dorën në pajtimin. Me gjithat, kur vlerësohet njerë ju, dhe është edhe herë ju falenderoj shumë, dhe po, se di, kemi zotë ma tje për se sa po më plafin, edhe ishtë, se di, ta shdimri po vjene dhe të muj me kam masumnatin, po kam shpresë që sa të jem gjallë, imi përsaktu një herë. Ate që dim dhe që mujmë, kemë me bonë të mirën, kemë me bonë të mirën, se të qëtësohen shpirtat, të merë gjumë me rahat, të dalësh i lirë, punën të anë, veprojsh lirëshëm, ajo është madhështi, ajo është madhështi. Edhe i herë, ju falendroj shumë për vlerësimin dhe dhe Zoti që të vlerësohen njerës të matë mirë se ne, njerës që kontribuojnë në të mirë të vendit, në të mirë të paqes, në të mirë të njerëzimit, se kështu në donë Zoti, kështu në donë kombi, kështu në dojnë të gjithë. Po aje që kam bënë për shtypje mas shumëti, më kujton një rast tjetësime, që mas një lodhje fizike shumë të ranë, ku mes një 2 ore gjysë njënë në drejtim, do të të 5 orë, me shku të eni një fshatë të borës atje, veç të asho Shqipërinë. Qmonëna, këm lejtë të eni në bramje, janë në dhesë dritat elektriku, të asho edhe dritat që fare i ka, që më dukshën matë mirat në botë. E ta është dviju në këtu në Tiranë, para këtyre burrave të flasë, kjo më dhe shtje ma madhe, falendrojtë madhe, zërë. Dhe Zotit të takohemi në të mira, edhe herë ju falëndarit të gjithëve, për prezencën për të gjithëve, për në e shumë. Je ndërruar në lasë, falëmderit për fjallë të bubële këta, të është knajqësi edhe njëherë që kemi mi disnesh, por sot jeni kras simbol, i të qenit hymnor njëri i Zotit, jeni edhe simbol i paqës, edhe paqëja është pjesë e Zotit, paraqësa e Zotit, top dhe në qijel. Që që si t'il, keni nga pak edhe shpirtin të ngjashëm me ata personalitete që kanë kontribuar në botë, do shtë edhe si Mahatma Gandhi nga pak, do shtë edhe si Martin Luther King, e shumë personalitete tjera. I e një personalitet që e ndërojë misionin tonë, falim dirit edhe njëre. Falim dirit për gjithë. Fjallit pashkruala nga shpirët e zemra ime si misionar paqës, por dhe si rapsot që gjithmonë e përcillim këto loj mesashës, si ju përshtes të njëme, ju urojnë gjithë njërë dhe njërë. Falimderit. Sa e bukur sot ishte dita, këtë gëzim me shpirë të prita, e kur të thrasim s'kjeka me ike, aq ma te për mision diplomatike. Këtu nuk thuhen kur lezër lafe, por shpërndahen mesaje paqe. Gjitho emra sot që e kam përbalë, për sjellurimin.
ti populli me dhën bekimin. Nga biznesi një djallë shumë të rrien. E idealo është emritije. Shumë shpirtëror për mendimue. A në rëste tila kur s'ka mungue. Nga arsimi e në kultura. Kundërtohen matë shejtat pura. E me fonun këtu për ushtrinë. Çdo komba jo karansinë. E por njëri ma me për cilë nga zemra. Generali tonë dhe prenga. Po për me antonëve me ebra. Ju uroj gzime nga zemra. Gazetarët kanë përgjensi me përcjell këtë lajmë shqiptarimi. Pra nëjtë thasho dorat lumte. Ramazan shikoj mirë punte. Do t'i shohim sa zbardhi drita. Par kanë dohë të Shefki Hysa. Qfar kanë dohë të governatori. Njerës të mirë tu krejtim lovi. Në zakon si e ka oda. Keme Rita dhe t'indue boda. Më falë, më falë, më në qipë dhe lita në reforma do jetë tonë. Falë. Falënderit. Mersi. Falënderit shumë. Dhe, da të fa, të gjithë mirë. Dhe, zërë motra, më lejoni të them një aty fjallë, ashtë një knajsi e jashtë zakonë, në sot për mua, që më dha dhe privilegji për më caktuar për t'i thënë dy fjallë, falenderimi. Unë sot duhet të falenderoj në veçanti, Mullah Fetahin, sot u deguruan si misionar dhe ambasador të paqës. Sigurisht që këtu dëshiroj të falenderoj, për zemërsisht, edhe të modhin Agim Shahinin që kemi vite, bashkë, që njemi, edhe vazhdimësi kështu shkofshim o takofshim për gjërat bukurat mira si që jemi mbledhur e sot. Të mbesin ton është jo vetëm Veriu e edhe Jugu, jo vetëm Malisheva, e Prishtina, e Prizreni, e Mirdita, e Skrapari, e Tirana, po është Kosova, është Shqipëria, është Shamëria, janë gjithë di bashkët, edhe guvernatorin, ambasadorin e kena qam. Më me këtë rast të marrës të këtyre dekoratave të larta, këtyre njerëzve që për nga fjallet u thanë krejt atje të
selia e misionit diplomatik. Këtu është vendi për me hangër. Po ju lot sa një dy fjalë për se jemi si obligueshëm me i thënë. Edhe i herë, e mira herë, ju urojmë suksese të mëtejshme, njerëzit të cilët dëgjuesët, urime në çdo pjesë të jetës tuaj, të familjes tuaj e të gjithë ndjekut të erdhin hapin në vend. Tashi drega është e hapur. Faleminderit. Çeka kualu për Shqiptarina E kem besim dërtej modhi zot E juve muni mos t'ju shkoj kot E t'ju kuptojnë, t'ju respektojnë O morë në vend të qojnë Në mali sheva Aj veni shejtë E ku është ba O një luftet rejtë
Oh!
tek ti zonja Rita kono. Një studiju se e mirë fill, gjithmonë për etnografin. Një mësim dhanë se me sukses, veç mirë në gjoba kur s'njoba keq. Ty suksese në punën tane, për ndirë ka amalësia e mame. I ka hije si ti kur të koda, kur mërë fjallën vëzër duhet doda. Për të tono kaj dhe fime si ka njof, o e qyshi dine. Drejtor shkolle sot për sot, ati qash burre dhe në mot. Ku kam sim, ku jetë e dhije, ka dhe paqka dhe mirësie. Misioni për pace, prosperitet, e ju me emra u ka dekullue, për gjensit pak ja u ka shtue. Ku të tjeni e të jetoni, dhe do t'ishte o shumë ma mirë, me u citu emën për emër. Por s'asht kretë sa dita jemër, e mu mi dhat ju 5 minuta, shpresoj forë se nuk unë guta. Të gjithë jemi barabar, të gjithë shpirtin e keni t'ar. Gëzosh i tituj që i mor, e janë si nuset me dasmor. Këtu dene Amerik, firmat sota në kanik, e ka ik emri, e ka ik zani. Shefki Hysa vlerësim boni, unë punoj që nga seli, te vin pleqe, te vin tri, që shoqërisi kontribojnë, se që është paqa nuk harrojnë, se një luftë
na kam lel bashkoj vlaznie E bashk nam lovi e lunsina E kur për jet mos kem me ndove Sa e gjatë për ne ashtë jeta Sa qëndrojnë morë kreshtat në kom Dhe aj det, aj uji gjon E ju pa qipre fat në jet E zoti u vashëndet Mindi gjoni fjallët e mija Me ju s'ka pun pandemija E veçan grip mor I zakonshëm Që di kan e gjente lushëm S'kem qka I boj presëm dron vend O, kur për nesht nuk e nërën E po e mëllë kongën me krenari Shqiptar jam shqiptar do të rinë E njësa nuk e të qiftelin E dojnë byll bosh me këto të sy E veç folklor e kam shqiptaren Aha, një urim, qonim kom të gjith Merë një godat vlazën e modra Një shëndet sot për misionar anjo Jetën për mot mas moti Me kanë falë kret për rafshi Për vlerat e mulla fetahit Qatë dalun djallë se një një mirë Shqyqyr jesot në vend të mirë Edhe jemat mirin dhe me historik e qujnë prizrenë Misioni diplomatik Ka vlerësu me si klerik Ka vlerësu Mirë ka bon Ashtë pak von Por kemi zon Misionaret S'jan abdit Që I të rasin Për me ndrit Ato janë Dhe ma heret Por sot ju ju ban një ndere Ja u nërësun pune kontribute Zoti emrin mas ja u hukte Za Çeka, ndër gazetarët e njohur, shkodran dhe shqipta Pa dëshkëtim që e vesh me artin që ka në shpirt Por ama, unë si kryus I shumë, shumë teksteve, kareve. Lodhëm për të ba një tekst. Lëndoj shumë për të ba tekst. Thetlohëm shumë, rrijë dhe pa gjumë. Në është të nëjherë dhe pa hangër. Por kur ka zbukur si I përvezoj këtë qasë më divaj? Bjerë njohë. Falderojë. Falderojë. Bjerë njohë. Bjerë njohë.
Via, via, aš Kosova, e ašit mija. Ajde, ma. Džaba danim via, via, aš Kosova, e ašit mija. Orre si zemër qiftelija, osa e mame, Shqiptaria. Fjallën se u kemë van, noj fjallë për me faman. Unë i thasht në verë zotnis, ti dërt moski, se ato kantarme, ti e pension gji. E mos u mërzi, jeta është e tyne, unë po ju thamë. O më lëshin zime Jeni gjak u janë Jeni gjak i kshibes Ju jeni liri Jeni në rrugë në drites E armja është e juja Hic mos hezitoni Na jetni ide për jetën Rrugën në ndryshoni U përshnes nga zemra E prap miru papshim Si qofshim tiron Ne legan ne prizren Në mali sheva ku do tjetër Ashtë rrubi jen Let te përshnet të shqip E ta tim kaj kafe muzikant dhe ka shkruar libra të para për edukatën muzikore. Në Kosovë, drejtori Radio Prishtinës, pastaj ka kaluar në Shkup dhe ka qenë drejtor pothuajse i parë në Radio Prishtinës në atë kohë. Edhe më takum rastësisht me to, edhe po i thon për këngëtarën për qësi, po e po më pyet cilin këngëtar e dal. Unë thashë du dikon
do plesta që ti. Kërë bërë të është, pra pësot i kemë sërë dhe përës kresnicin. Ta duj, tha, ta duj. Ata, tha dhe të tjere, kantore. Pse? Ta po të kisha mundësi, tha une, po të kisha mundësi, tha, nuk do të kisha shetita me makinë, tha, Fadil Hoxhen, atjet e Xhevat një monë, ata të tjere, por tha, kantorin, tha, dhe kisha shetita, jo me lokom, tha, kantorin, po kantorin, tha, kisha shetit me makina, me këtu, tha, i kisha kryu, tha, kushte, ati, tha, se kultura, aja, tha, me qërë të përpora. E përndet, shumë, pe te, përndet dhe për juve këtyne urime atë, kanë morë përgjësi, për juve të gjithë isha allë të akumë dhe në takime tjere dhe më të mira, më të fëqishme, por edhe suksese, më të mëdha. Urime, urime, përgjësi. Përndet, super ta përmbyllë të kogja, kështë me thonë ndryshe, kështë mi falenderu e se bep qartë. A po është? Por, une, duhet, së pare njerët t'i urejt një kështë ardje misionarëve të ri në misionin diplomatik dhe t'i urejt të gjithë njeritetit bashkë që jemi bashkëlltim të matutjeshëm bashkarishtë në këtë mision paqësor, shpirtënor dhe human. Të jesh pjesë në këti misioni është nderë, është edhe privilegjë për mbi gjithash përgjësi. Përgjësi që këj mision ju jep njerëzve të mirë, njerëzve vëndë të mirë janë të leta. Të leta janë për ata që kanë shpirt malë, por të rënda janë për ata që janë të mëdhej për kanë shpirtin e vogël. Dhe në këtë drejtim duhet të falenderoj një njeri që fizikisht është i vogël për ka shpirtin e madhë, është guvernatori Joni. Për cilin din në organizant, në bashkan dhe të tojmë shtu bashkë me vitet e tëra. Po ashtu, falenderimet ju shkojnë të gjitha tyre që kanë marë iniciativa dhe kapiteni, piloti, ushtaraku, generali, Nduja, i cili është një shpirt i madhë i paljallëshëm. Një shpirt që knaqët kur bëndë mirë për të tjere. Dhe kjo është misioni. Kapitalist nuk është ai që e ka kapitalin dhe mban për vete, por ai që kapitalin e shpëndon me të tjere. Kapitalin nuk është vetëm të kesh mjetë financiare, por të kesh edhe veprat mira, shpirtnore, për të tjere, që din të shpëndon. Njeri i vlefshëm është ai që din të shpëndon me të tjere, vlerat e veta, jeshtë i mban për vete. Dhe misioni është kë? Misioni është kë që neve në ashtin të gjithve bëjmë diçka më shumë për të tjere. Sepse ky mision i filluar me vitet të tëra dhe i përfunduar me luftën e Kosovës, i cili e përfundoi një njeri i madh, Richard Holbrooke, i cili u thirrte edhe bulldozheri i Ballkanit, për cilin kemi pas raste të takohemi shumë me të, të bisedojmë me të, të rrimë me të, dhe e ka pas një vizion të qartë. E ka pas një vizion që Shefkiu dhe ne bashkarisht po mundohem të ashtu në maturtje. Edhe pse kohën atyra, edhe pse me mundësi të reja, edhe pse me vizion të ri, edhe pse prapo ecë. Por, ne duhet, si çdo fillim i mirë që filloj atje, në zyre, dal ga dal, dreka e mirë, muzika e mirë, që ne falenderoj Rhapsodin tonë, dhe i them se këngëtarët e sotëm, ata janë shumë më të mëdhej përka financat, por janë shumë më të vegjel përka vlerat. Ju i keni vlerë të madhe dhe ju jeni më të mëdhej se ata që i kanë edhe jahta të mira, edhe vetura të mira, edhe e plan të mirë. Dhe i tjenë të të mbetemi. Nuk me kam betur tjetër të falenderoj, sepse se cili nga ne këtu jemi pjesë e ngjarjes së sotme, se cili ka dhënë kontribut edhe ata që s'kam folë herë, dhe nuk do të thotë që krejt na që kemi folë, ja kemi qëlluet. Dhe krejt që kemi folë, na ata jenë pajtuet. Po, e vlerësoj edhe heshtin e tyre dhe që kanë pasë dorim të në ndëgjojnë, do të shërë tjetë. Por se për dy imamet tonë,
kjo është nder për neve, për misionin tonë që janë pjesë e jonja për bashkët. Juroj juve sukses në jetën e juaj. Juroj shëndet si misionar. Juroj sepse jeni misionarët e Zotit në këtë tokë që e promovoni vlerat, vlerat e njerëzimit, vlerat e asaj për cilën jeni përcaktuar. Urime një herë, faleminderit dhe mirë takosh në takime të tjera dhe për bashkë. Thank you.